Çka është more puna jote kështu, Hamit? Nuk kishe kun granicë, nuk kishe. Kush nuk ka granicë? Unë apo ti? Edhe më ke ra stupc, e ke këqyrë më myt, e tash po paraqitesh burrë i mirë. Ngo, Hamit, që po të thëmë. Një gjo dije, se Mehmeti nuk është guban me t'ra stupc më sheft. Po ai që më bon keq, i dal përballë para syve, se be po të bëj, njeri që shkel me dy kom në këtë tokë nuk i tutna. Po, sikur që tash që po këqyrë me ikë. Poshtë madhin Zot, mos ma shto dhimten që e kam. E po, nuk kanë thonë kot ata të moçmit. Kush e nxanë pasuninë e jetimit, ja kthe Zoti në evlad. E, Hamit, për të kësaj nuk kam ku më shku une. Kallzom pra ti. Kush ma vrau djalin tem, Sokolin? Qysh? Qashtu qysh njeve? Djali jam u ka vra me tradhti, Hamit. E unë kam drejt me dyshu se ti ki gisht në këtë punë. Kjo punë është shumë e ronë për mue. Hamit, ose laje veten, që ti nuk je ai që ma ka vra djalin, ose këtu e mrapa nryshe kena me fol. Mehmet? Nuk kam çka flas, mo Hamit.